Një, që është shumë rëndësishme, shpesh dëgjojmë, ka pasur teori, ka pasur definën për përmbysin e botës. Çfarë di ti? Çfarë di ti për alienët? Dhe një temë që e dëgjojmë rëndomt në përbiseta kafenesh apo rrjetet sociale, por që flitet pak në media, që është Illuminati. Kështu që Meri, këtë duash prek të fundit, këtë duash prek të parën, por çfarë? Atëherë, për sa i përket të fundit të botës, ajo që di un, un kam bërë një emision dikur, një fund, po, ja u them, kur do tjetë fundi i sigurt, jo cikle, sepse po, bota ka kaluar cikle kataklizmik, ka kaluar cikle kataklizmik, po ka vazhduar jeta. Fundi i fundit, fundi i fundit, ku që ndron? Ku? Sepse njerëzit këto duan fundin e fundit. Fundi i fundit është që mund ta kuptojmë në qofë se ne, në qofë se ne pranojmë dhe kuptojmë çfarë është toka e sheshtë. Çfarë është toka e sheshtë? Toka e sheshtë, si mas edhe shkencëtarit të mall Tesla, nuk është një planet, thot Tesla. Elon Musk. Duhet... Jo, toka, e sheshtë, toka nuk është planet, është realm, është habitat, i cili ndodhet në një platform, dhe mbi këtë platform ka një kupol qelore, që e mbron nga eteri, që eteri të mos hy brënda në kupolën qelore. Pra, ne themi ozoni, u qa, vrima e zonit, janë të gjitha gënjeshtra. Pse? Sepse kupola është e bërë nga titan special. Kur Zoti ka kriju botën, dhe ka krijuar dhe këtë kupol, që e mbron, që të mos hyj eteri brënda, e ka bërë aq të fortë sa është e padepërtueshme. Vetëm, kur kjo kupola do të qahet, do të vi fundi i fundit të botës. Kur? Ka thënë i gjë Krishti, as engjit në qiell nuk e di, vetëm ati e din. Do më thëmë se këtë pyetje ja bënin dhe apostujt aty.